أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Falënderimet I takojnë vetëm Allahut Azza wa Jall, vetëm ata e falenderojmë, ndihmën dhe falje vetëm për Tij kërkojmë. Atë të cilin Allahu udhëzon nuk ka kush ta humbë, dhe atë të cilin Allahu e humb nuk ka kush ta udhëzojë. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka Zot tjetër që meriton të adurohet veç Allahu subhanahu wa ta'ala, I vetëm dhe I pashoq, dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe I dërguar I Tij. Thot Allahu në Kur'an: Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O ju që keni besuar, keni frikë Allahut, ashtu sikur I përket Atij ta keni frikë dhe mos vdisni veç se duke qenë musliman. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. O ju njerëz, keni frikë Zotin tuaj, I cili ju ka krijuar juve për një personi të vetëm, e prej Tij ka krijuar të shoqen e Tij, gruan e Tij. Dhe nxori prej tyre dy burra e gra të shumë. Keni frikë Allahun, në emrin të cilit përbetoheni dhe ruajini lidhjet fajafisnore. Vërtet, Allahu është mbikëqyrës mbi veprat tuaja. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. O ju që keni besuar, keni frikë Allahun dhe thoni fjalë të drejta. E nëse ju e bëni këtë, atëherë Allahu ja u rregullon juve veprat tuaja dhe ja u fal gjunahet, dhe kush I bindet Allahut dhe të dërguarit të Tij ka fituar një fitore të madhe. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. E më pas, tregimi më I drejtë është fjala e Allahut Azza wa Jall. Udhëzimi më I mirë është udhëzimi I Profetit sallallahu alaihi wasallam. Veprat më të keqe janë shpikjet në fe, dhe çdo shpikje në fe është bidat, dhe çdo bidat është humbje, dhe çdo humbje është në zjarr të xhenemit. Falënderimi takon Allahut Azza wa Jall për nimetin e Islamit. Falënderimi takon Allahut Azza wa Jall që na ka bërë neve umetin më të mirë, të cilët u kanë nxjerrë për njerëzit, urdhërojnë për të mira e ndalojnë nga të keqet. Falënderimi takon Allahut Azza wa Jall që ka dërguar tek ne profetin më të mirë, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, vullën e profetëve dhe të dërguarve, dhe I ka zbritur atij librin më të mirë, Kur'anin, libër I cili udhëzon në rrugën më të drejtë dhe I nxjerr njerëzit prej errësirave në dritë. I nxjerr njerëzit prej errësirave të shirkut dhe kufrit në dritën e tauhidit, njësimit të Allahut, të vetëm dhe të pashoqëm. I nxjerr njerëzit prej errësirave të bidatit dhe shpikjeve në fe në dritën e sunetit, traditës profetike të pastër. I nxjerr njerëzit prej errësirave të gjunaheve në dritën e të qenë rob I bindur ndaj Allahut Azza wa Jall. Thot Allahu në Kur'an: Kitabun anzalnahu ilayka mubarak liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Ky është libër të cilin ta kemi zbritur ty I begatshëm që të meditojnë në të. Gjithashtu, Allahu Azza wa Jall ka garantuar për të personi I cili lexon Kur'anin
dhe punon me ato çka në te, që do fitoj në këtë botë dhe në botën tjetër. I ka garantuar atij që do mos humbë në këtë botë dhe mos dëshpërohet në botën tjetër. Kurse ai person i cili shmanget nga Kurani, i cili e le të pas shpine, i cili nuk i bindet atij, nuk i bindet udhëzimit të Allahut Azza wa Jall, do të humbas në këtë botë dhe në botën tjetër. Thot Allahu në surën Taha: "Faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, wa man a'rada 'an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa." Dhe ai i cili e ndjek udhëzimin tim nuk humbet dhe nuk dëshpërohet. Pra nuk humbet në këtë botë dhe nuk dëshpërohet në ahiret. Kurse ai i cili i shmanget për kujtimin tim, ai i cili i shmanget Kur'anit, e lënë të pasdore, ai do të ketë një jetë të vrasur. Dhe në ditën e gjykimit do ta ringjallëm atë të verbër. Dhe do të thojë: "O Zot, pse më ke ringjallur të verbër? Dhe unë kam qenë me sy, dhe unë shikoja." Dhe i thuhet: "Kështu ty të kanë ardhur jetët tona. Ti i le ato, ti i harrove ato dhe pëshunë ne sot ty të harrojmë." Pra, ky është shpërblimi i atij i cili e lën Kur'anin, i cili nuk e pranon udhëzimin e Allahut. Gjithashtu thot profeti sallallahu alaihi wasallam: "Qad taraktu fikum ma lam tadhillu ba'dahu abada in i'tasamtum bi kitab Allah." Ka në tek ju çka nuk keni për të humbur kurrë, nëse ju kapeni me ta, libri i Allahut. Gjithashtu Allahu i përkujton besimtarët në shumë ajete në Kur'an për këtë mirësi të madhe që u ka dhënë. Thot Allahu: "Ya ayyuhan nas, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi as-sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin." O ju njerëz, ju ka ardhur juve një përkujtim për Zotin tuaj, dëshirim për ato që ka në zemrat tuaja, dhe mëshirë dhe udhëzim për besimtarët. Dhe thot gjithashtu: "وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ." Ata kemi zbritur ky librin sqarues për gjithçka, mëshirë, udhëzim dhe përgëzim për besimtarët. Dhe thot gjithashtu: "Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin." Ju ka ardhur juve nga Allahu një dritë dhe një libër i qartë. "Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul as-salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wa yahdihim bi idhnihi ila siratin mustaqim." Udhëzon Allahu ata të cilët ndjekin kënaqësinë e tij për në rrugët e paqes dhe nxjerr ata prej errësirave të dritë. Gjithashtu thot Allahu: "Ya ayyuhan nas, qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina." O ju njerëz, ju ka ardhur juve një argument i fortë nga Zoti juaj dhe keni zbritur te ju një dritë të qartë. Duke pa këto janë cilësitë të Kuranit, ai është shërim, ai është mëshirë, ai është udhëzim, është përgëzim e tjera. Çfarë përfitojmë ne nga ky Kur'an nëse ne nuk punojmë me ta? Çfarë përfitojmë ne nga ky Kur'an nëse ne lexojmë atë dhe nuk e zbatojmë atë? Duke parë sot jetojmë në një kohë të vështirë, fitnat janë të shumta, sprovat, haramat janë përhapur gjithandej, thirrsat në humbje janë të shumë, qoftë në shirk, në bidat e tjerë. Shohim që gjithë muslimanët u kanë zhytur në harame, kush më shumë e kush më pak, lutim Allahun na shpëtoj të gjithëve. Dhe nuk ka dalje nga kjo vetëse të kapemi me librin e Allahut Azza wa Jall, vetëse të kthehemi te Kurani, tek libri i Allahut Azza wa Jall. Nuk ka shpëtim nga ne vetëse të kthehemi tek libri i Allahut Azza wa Jall me zemrat tona, me veprat tona. Të kthehemi tek libri i Allahut, ta lexojmë atë, ta kuptojmë, të meditojmë në ta, ta mësojmë atë të tjerëve, si dhe të punojmë me ta. Duke parë këtë kohë që jemi sot, neglizhencë që ne kemi ndaj Kuranit, është të sigurt që hymë në fjalën e Allahut, ku thotë: "Wa qala ar-rasulu ya Rabb, inna qawmi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura." Dhe tha i dërguari: "O Zoti im, populli im e kanë konsideruar këtë Kur'an si diçka të lënë pasdore, si diçka të hedhur." Dhe lënia e Kur'anit pasdore, sikurse ka ardhur në ajet, shpjegojnë dietarët ka disa forma. Për sa është që njeriu mos ta besojë atë. Dhe normalisht ai i cili nuk e beson, ai është kafir, nuk ka dyshim në ta. Për sa është lënia e leximit të tij, mos e lexojë atë dhe mos e dëgjojë atë. Sa nga ne ka që kalon dita, ndoshta edhe java, dhe ai nuk e ka hapur librin e Allahut, të lexojë të qoftë edhe një ajet vetëm. Për lënies së Kuranit pasdore është mos meditimi i tij. Për lënies së Kuranit pasdore
është mos zbatimi i urdhrave të tij, si dhe mos largimi nga ndalesat e tij, si dhe gjithashtu për lëndës së Kuranit përdore është mos kurimi me të në sulmundit të zemrës. Lutim Allahun Azza wa Jall na kthej të gjithë në fenë e tij në rrugën më të mirë. Ai person i cili lexon librin e Allahut Azza wa Jall dhe nuk e zbaton atë, nuk e ka besuar Allah, nuk e ka besuar këtë libër ashtu siç duhet. Ai person i cili lexon librin e Allahut Azza wa Jall dhe nuk e zbaton atë, ka pjesën e tij në fjalën e Allahut: "Wa man a'rada 'an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma." Dhe kush i shmanget për kujtimin tim, ai do ketë një jetë të vrazhdur, dhe ditën e gjykimit ne do ta ringjallim atë të verbër. Ai person i cili lexon librin e Allahut dhe nuk e zbaton atë, është përgjasuar me çifutët, të cilët thanë semi'na wa asayna, dëgjuam dhe kundërshtuam. Dhe ishte përfundimi i tyre që u hidhurua Allahu ndaj tyre dhe i mallkoi ata. Thot Allahu në Kur'an: "Alam ya'ni lil ladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqq wa la yakunu kal ladhina utul kitaba min qabl fatala 'alayhim al-amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun." A nuk ka ardhur koha për ata të cilët kanë besuar që të zbuten zemrat e tyre nga përkujtimi i Allahut dhe nga ajo e vërtetë të cilën Allahu e ka zbritur, dhe mos të bëhen si ata të cilët u është dhënë libri para tyre dhe me kalimin e kohës u ngurtësuan zemrat dhe shumica e tyre qenë të pabindur ndaj Allahut. Thot Allahu gjithashtu: "Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat 'alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun." Besimtarët e vërtetë janë ata të cilët ku përmendet Allahu u nxjerrën zemrat, dhe kur lexohen aty ajetet e tij u ngrihet imani dhe vetëm te Zoti i tyre mbështeten. E thot gjithashtu: "Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira." Ky Kur'an udhëzon atë e cila është më e mira dhe i përgëzon besimtarët të cilët veprojnë mirë, besimtarët të cilët veprojnë mirë që për ta ka një shpërblim të madh. Lutim Allahun Azza wa Jall na bëj dobi që të gjithë me këtë Kur'an. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Falënderimet i takojnë Allahut Azza wa Jall, Zotit të botërve. Salatet dhe selamet e tij, paqja dhe shpëtimi i tij qofshin mbi vullën e profetëve dhe të dërguarve, profetit tonë Muhammedin, shokët e tij, familjen e tij dhe ata që i ndjekin ata me vepra të mira deri në ditën e gjykimit. Falënderimi takon Allahut, i cili i ka ngritur mbartësit e librit të tij, të cilët punojnë me të, i ka ngritur ata në dynja dhe ahiret. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam: "Inna Allaha yarfa'u bi hadha al-kitabi aqwaman wa yudhillu wa yad'u bihi akharin." Allahu ngre me këtë libër njerëz dhe ul me të tjerë. Dhe thot gjithashtu: "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama." Më i mirë për jush është ai i cili e mëson Kur'anin dhe e mëson atë të tjerëve. Dhe thot gjithashtu: "La hasada illa fi ithnatayn, rajulin ataahu Allahu al-Qur'an fa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar, wa rajulin ataahu Allahu mala fa huwa yunfiquhu ana al-layli wa ana an-nahar." Nuk ka haset, nuk ka zili veset të dy persona. Një person të cilit Allahu i ka dhënë Kur'anin, ai vepron me të, punon me të ditë e natë, dhe një person të cilit Allahu i ka dhënë pasuri, ai e shpenzon atë për hir të Allahut ditë e natë. Gjithashtu profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ya umul qawmi aqra'uhum li kitabillah." I prin njerëzit namaz ai që di më së shumti Kur'an nga ata, ai që di më shumë Kur'an. Dhe gjithashtu tregon Xhabiri radhiyallahu anhu se profeti sallallahu alaihi wasallam në luftën e Uhudit bashkonte mes 2 ose 3 vetave në një varr të vetëm dhe pyeste: "Kush prej tyre di më shumë Kur'an?" Nëse i tregoj atij, nëse i tregoj për dikë prej tyre, e vendos atë përpara të tjerëve. Gjithashtu kanë ardhur hadithe të tjera të cilat tregojnë
rëndësinë dhe sevapin dhe pozitën e lartë që ka mbarësit e librit të Allahut azza wa jall. Transmeton Ebu Umame al-Bahili radhiyallahu anhu thot, e kam dëgjuar profetin sallallahu alaihi wasallam të thojë: "Iqra'u al-Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabi." Lexojeni Kur'anin sepse ai ditën e gjykimit vjen ndërmjetësues për ata që kanë lexuar atë. Gjithashtu transmeton Aisha radhiyallahu anha, nëna e besimtarëve, thot, ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, ai i cili lexon Kur'anin rrjedhshëm është me melajket, ndërsa ai i cili lexon Kur'anin me vështirësi mundohet në leximin e tij ka dy shpërbime. Transmeton Muslimi. Pra, një shpërbim për vështirësinë që ka dhe shpërbimi tjetër që ai e ka lexuar. Gjithashtu transmeton Abdullah ibn Mas'ud se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasana." Kush lexon një shkronjë nga libri i Allahut, ka një shpërbim, ka një sevap. Dhe sevapi vjet si shohet. Nuk them alif lam mim është një shkronjë, përse alif është një shkronjë, lam është një shkronjë, mim është një shkronjë. Gjithashtu transmeton Abdullah ibn Amr ibn As se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Yuqalu li sahibi al-Qur'an اقرأ ورتل وارتقي كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك في الجنة عند آخر آية تقرأها." I thuhet lexuesit të Kuranit ditën e gjykimit, lexo dhe ngjitu, ngriu në gradë, ashtu sikurse ke pas lexuar në dynja, sepse vendi jot në xhenet, grada jote në xhenet është tek ajeti i fundit të cilin ti do ta lexosh. Lutim Allahun azza wa jall ta bëj dobi me këto që tha, ta bëj dobi me këtë libër. Lutim Allahun ta bëj për atyre të cilët e dëgjojnë fjalën dhe e zbatojnë atë në mënyrë më të mirë. Wa aqimis salat.